Vitet e fundit kanë qënë shënjestër e një sër verifikimeve, por edhe skandaleve të her pasershme. Kjo ka bërë që Ministria Drejtësis të rris fokusin drejt zyrave notariale. Ka qënë Ministri Drejtësis Ulci Manja, I cili ka bërë medije se për periullën nga janari në gushtin e 2024-s ka forcuar dhe intensifikuar kontrollet në zyrat notariale në të gjithë vëndin, duke kryer plot 42 inspektime. Këto kontrole kanë ardhur si përgjigje ndaj shqetësimeve të ngritura prej qytetarve, si dhe për të garantuar zbatimin e rregullave ligjore nga ana notereve, thuhet në njoftimin e ministrisë. E rezultatet e këtyre kontrolleve kanë treguar se nga inspektimet e thelluara, shkeljet janë prezente. Prandaj janë marrë masa administrative ndaj 22 noterve, të cilët janë gjetur në shkelje. Prej tyre 11 noterve u është hequr përfundimisht licenca, 4 të tjerë janë pezulluar, ndërsa 7 noter janë përballur me masa administrative. Gjithashtu Ministria e Drejtësisë ka bërë medije se ka sekuestruar 17 arkiva notariale, ku do të kryej një verifikim të thelluar të gjitha procedurave të kryera nga ana noterve. Skandalet e një pasnjëshme, denoncimet publike në media, por dhe ankesat e shumta të qytetarve në portalin e qeverisë kanë treguar se shërbimet notariale në vendin ton kanë një sër problematikash për të cilat nevojiton jo vetëm kontrolle dhe intensifikim I punës nga Ministria e Drejtësisë, por njëkohësisht edhe pastrimi I të gjitha procedurave nga shkeljet të cilat shpesh kanë patur një barë të rëndë për qytetarët.